Protestat që po zhvillohen prej më shumë se 2 muajsh poshtë zyrës së tij për kryeministrin Edi Rama janë dëshmi e funksionimit normal të një shteti demokratik. Në një intervistë për median britanike, Unheard, e cila i ka kushtuar një artikull protestave, kreu i qeverisë shqiptare thotë se është ndjer krenar për zhvillimin e tyre në fillim të qershorit. Jam shumë krenar që kemi pasur një protest kaq të madhe për kaq shumë ditë në mënyrën më paqësore të mundshme dhe që askush nuk u lëndua, askush nuk u pengua të bënte atë që dëshironte. Përfundimi është se kjo protestë tregon një vend që është si një vend normal europian ku ka protesta. Kreu i qeverisë theksoi se ka një dallim mes protestave që po zhvillohen aktualisht dhe atyre në fillim. Protestat e sotme nuk janë protestat e qershorit, ndaj njerëzit që folen sot janë ndryshe, janë të angazhuar në partitë opozitare, partitë të vogla opozitare, të mëdha të ekstremit dhe të djathtë të ekstremit, ndërsa protestat e qershorit ishin ndryshe, ishin më të mëdha dhe shumë njerëz që votuan për ne ishin aty. Media britanike Unheard ka intervistuar dhe kryedemokratin Sali Berisha, i cili sipas saj ishte protestat si një rrugë për t'u rikthyer në pushtet ose të paktën si dobësim të pushtetit të rivalit të tij politik. Kreu demokrat deklaron se kurrësi nuk po përpiqet të marrë drejtimin e protestës. Është kauza jonë, kjo është arsyeja pse mbështesim plotësisht. Ne e respektojmë plotësisht, nuk përpiqemi ta marrim udhëheqjen e saj. Edi Rama e trajton Shqipërinë si feudin e tij personal, në të cilin mund të bënte gjithçka, si të jesh sultan në një sultanat shekuj më parë ku ajri, toka dhe uji konsiderohen pronë e sultanit. Berisha akuzoi qeverinë për lidhje me trafiqet e drogës që sipas tij kontrollojnë vendin. Nëse shikoni këtë vend, çfarë do të gjeni? Do të gjeni një fuqi të jashtëzakonshme në duart e Edi Ramës dhe qeverisë së tij, që është fuqia e drogës. Fuqia e drogës është shumë miliarda euro. Fuqia e drogës e karteleve shqiptare të drogës kontrollon gjithçka në këtë vend. Akuzave të Berishës, Rama i përgjigjet me progresin që Shqipëria ka bërë drejt Bashkimit Evropian, pasi sipas kryeministrit, nëse vendi do të ishte i korruptuar, nuk do të mbyllte kapitujt e parë të antarësimit. Mund të thuash çfarë të duash, por shtet narkotik? Një shtet narkotik që ka filluar të mbyll kapitujt e negociatave me BE-n nuk përputhet në asnjë mënyrë. Nëse Shqipëria ka probleme me korrupsionin, Shqipëria nuk ka luftuar kur korrupsionin siç ka luftuar këto vite. Nëse Shqipëria ka probleme me krimin, Shqipëria nuk ka luftuar kur krimin siç ka luftuar këto vite. Fillimisht protestat qytetare nisën kundër investimit në zonën e Zvërnecit, por me kalimin e ditëve, protestuesit artikuluan kërkesa politike. Ata kërkojnë tërheqjen e kryeministrit Rama, largimin e kryedemokratit Berisha, si dhe shfuqizimin e një sër ligjeve për mjedisin.